Kundër abstenimi ratohet, 28 pro kundër abstenimi ratohet, 29 pro kundër abstenimi ratohet, 30 pro kundër abstenimi ratohet, 32 pro kundër abstenimi ratohet, 33 pro kundër abstenimi ratohet, 31 pro kundër abstenimi ratohet, 34 pro kundër abstenimi ratohet, 35 pro kundër abstenimi ratohet, 36 pro kundër abstenimi ratohet, 37 pro kundër abstenimi ratohet, 38 pro kundër abstenimi ratohet, 39 pro kundër abstenimi ratohet, 40 pro kundër abstenimi ratohet, 41 pro kundër abstenimi ratohet, 42 pro kundër abstenimi ratohet, 43 pro kundër abstenimi ratohet, 44 pro kundër abstenimi ratohet. Hapet votimi në tërsi. 74 vota pro, asnjë kundër, miratohet. Projekt ligj për disa shtesa e ndryshime në ligjin numër 10.018, datë 13.11.2008 për avokaturën e shtetit. Abstenim miratohet. Kalojmë votimin nen për nen. Neni 1 pro kundër. Vazhdojnë të jenë këta çmuesët në parlament, vazhdojnë deputetët të votojnë. Duket se çmuesët kanë shkaktuar probleme edhe në frymarrjen si të deputetëve ashtu edhe të antarëve të kabinetit qeveritar. Neni 9 pro kundër abstenim miratohet. Votimi në tërësi, 74 vota pro, asnjë kundër, miratohet. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 116/2014 për akreditimin e organeve të vlerësimit të konformitetit në Republikën e Shqipërisë. Hapet votimi në parim. Duket se është larguar zoti Berisha, me sa duket çmuesja e hapur së fundi në parlament ka shkaktuar probleme pasi siç e pam ajo ishte kryesisht tek pjesa e deputetëve të opozitës, pam zotin Berisha që është larguar në këtë moment nga salla e kuvendit, ndoshta ka pasur probleme edhe me frymarrjen, probleme që shkaktohen nga çmuese të tjera. Shtesa e ndryshime në vendimin numër 65/2020 për miratimin e strukturës organikës dhe kategorizimit pozicioneve të punës Komisionit Prokurimit Publik. 74 vota pro, miratohet. Projekt vendim për disa shtesa e ndryshime në vendimin e kuvendit për miratimin e strukturës organikës dhe klasifikimit pagave të autoritetit për drejtën e informimit mbi dokumentet e sigurimit të shtetit. 74 vota pro, miratohet. Projekt vendim për disa shtesa e ndryshime në vendimin numër 67/2020 për miratimin e strukturës organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit me kod plot Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, 74 vota pro, miratohet. Mbi disa ndryshime në vendimin e kuvendit për miratimin e strukturës organikës dhe nivelit pagave. Mirë, pa çast të shohim se është shpirtësisht i zoti Berisha, por tashmë është larguar nga karriget e para, duke u zhvendosur ndoshta drejt vendit të tij në pjesën e pasme të parlamentit. Vazhdon seanca plenare, vazhdojnë të votojnë deputetët e shumicës, deputetët e opozitës vazhdojnë të bien tavolinave, karriget të përmbysura, çmuese pam pak më parë. Ishte ajo duke të situata tashmë edhe pse në këtë për e vendim për caktimin e masës qëndrima spak normal në që mësuar deputetet në këmë duke se është pak më këtu mbyllë seanca, seanca e radhës 2-1. Ka përfunduar këtu seanca plenare, si që ndoqet edhe në këto momente. Ju lutem në mbani pamjet nëse mundet gazdarë tanë me gjitha të parlamenti ose deputetet që mund të, ja, jemi duke i parë këto pamje, është mbyllur seanca, me shpejtësi majoranca ka miratuar të gjitha materiale që kishte planifikuara për ditën e sotme, pa diskutime, dhe i ka dhënë fund seancës plenare, me gjithë përpjekjet e opozitës për ta bllokuar atë, thjesht gjendja ishte e tensionuar, situata spak normale, por majoranca ka miratuar të gjitha projekt ligjet vendimet që kishte në rendin e sotëm të ditës. Do shohim çfarë do të ndodhë tani me deputetët e opozitës. Ata më herët zoti Berisha lajmëroi se do të ketë grevë. Do shohim nëse do të qëndrojnë në parlament, do të jetë ky momenti që ata do të nisin atë që kanë paralajmëruar prej kohësh grevën e urisë. Çfarë nënkuptonte zoti Berisha me grev pak çaste më parë, ndërkohë deputetët e majorancës janë duke dalë jashtë ambienteve, duhet të kemë Ardit Hoxhën i cili ndodhet jashtë ambienteve të parlamentit, për të parë edhe një pamje nga jashtë të parlamentit, çfarë po ndodh aty,
Ndërkohë që deputetët janë duke lëvizur, pasi është e pamundur tashmë edhe transmetimi nga brenda parlamentit, vetëm nëse na e mundsojnë sërish deputetët opozitës.